Mirë se u rikthyet në program. Mirë se erdhët dhe një herë në ABC në mëngjesit. Jemi live si çdo ditë tjetër në ABC. Ora eksakte në këto momente është 10 e pak minuta, se kam kështu si shkiqe, nuk e shoh në këto momente. Megjithatë, e rëndësishme është që jemi bashk. Jemi bashk për t'ju treguar një histori. Tani, 10 vitet e fundit, me thënë të drejtën, është bërë një punë jashtëzakonisht shumë e madhe, sidomos edhe nga mediat, edhe nga ne mediat dhe organizata të ndryshme për të sjell në vëmendje rrezikshmërinë, sidomos tek femrat nga kanceri. Dhe edhe një herë tjetër unë kam thënë që nuk është e nevojshme të flasim vetëm në tetorin roz për kancerin e gjirit etj etj, po duhet të flasim gjatë gjithë kohës, duhet të japim këshilla, duhet të japim mesazhe e duhet t'ju themi që duhet të kontrolloheni, duhet të kujdeseni për veten tuaj, dhe të tregojmë histori fuqie, histori të forta, histori zonjash të cilat ja dalin, luftojnë dhe nuk reshtin kur së luftuari me një sëmundje e cila fatkeqësisht nuk është aq e lehtë dhe të prish të gjithë sistemin e jetës etj etj. Nertila Haxhia është në studio, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes dhe faleminderit për këtë ftesë. Edhe e të vlerësoj shumë që the nuk duhet flasim vetëm tetor për këto sëmundje. Kjo është e vërtetë. Duhet flasim gjatë gjithë kohës. Jam shumë i lumtur që të kam sot në program. Të falenderoj shumë që ke pranuar ftesën për të qenë në program për të treguar historinë tënde, që me thënë të drejtën nuk është një histori aq e lehtë. Ti me profesionin je juriste, ke patur, e ke akoma një studio? Atëherë, une sapo e kam hapur para rreth një viti studion juridike bashkë me mikeshën time pranë gjykatës Tiranës Civile dhe po, jemi aty. Por ama ti gjatë gjithë kohës ke qenë me mediat. Po, ke punuar si gazetare, edhe për online, ke bashkëpunuar, ke bashkëpunuar, ke qenë për një kohë të gjatë, mos gabofsha unë me Jeta është Shef, apo jo? Po. E thash këtë? Unë praktikisht nuk jam për këto moment, po gjithmonë do jem ku tjetë për të raportuar për qytetarët diçka që shkelet një drejt. Jam shumë dakord me ty. Megjithatë, sot unë të kam ftuar për të treguar pak historinë tënde dhe unë e thash në fillim dhe më lejo ta lexoj. Ti në moshën 24 vjeçare ke kuptuar që diçka nuk shkonte mirë me shëndetin tënd. Ishte ky moment që ti praktikisht fillove të kuptoje dhe u diagnostikove me kancerin e gjirit. Ka qenë e vështirë mënyra se si ti e ka qenë e menjëhershme, e papritur dhe nuk e ke përjetuar mirë. Lajmin e ke përjetuar me një frikë të madhe, me panik deri në fazë dhe kurim. Dhe kurim. Dhe kurim psiqik. Edhe kurim psiqik. Ja, tu do dilja sepse tu desh të kërkoje ndihmë për shëndetin mendor në spital për shkak të kësaj gjendje të rënduar, të është dashur të mjekohesh në spitalin psikiatrik. Me përmirësimin e shëndetit mendor, fatmirësisht, je përkushtuar pastaj luftës me sëmundjen e kancerit të gjirit. 4 vite përballje me këtë sëmundje, ishe mirë, ju ktheve normalitetit, pastaj të ripërsërit prapë. Pastaj pati një kalim tjetër të papritshëm, siç u ndodh shumë grave dhe vajzave që janë të prekura në radhë të parë nga kanceri i gjirit, preken edhe në organe tjera, janë të rrezikuara edhe në organe tjera. Dhe vazhdoi historiku me kancerin e mitrës. Dhe në këto momente që po flasim, të paktën 8 gra që i njohin në mënyrë personale dhe që vazhdimisht me mikeshat e mia i ndihmojmë në formë ekonomike për të kuruar, janë gra që nga kanceri i gjirit kanë kaluar në kancer mushkërie dhe të tjerë me radhë. Ju kanë kaluar të tjerë, e kuptoj. Luftove edhe me këtë kancer, e mposhte, tani është rikthyer prapë. Unë do të bëj të njëjtën gjë, do luftoj prapë. Absolutisht, je vajzë luftarake, nuk diskutohet. Pra çka sa ishte aty herën e parë luftova, erdhi herën e dytë luftova, iku erdhi prapë. Unë do bëj prapë këtë. Nëse ka vendosur të loz, do loz edhe unë, po do loz në lojën më të bukur të mundshme që është në radhë të parë për ta fituar luftën pa diskutim. Luftën dhe luftrat më të suksesshme të botë, dhe kur them më të suksesshme, ato që kanë sjell paqet më të mëdha pastaj, janë ato që janë bërë me duke menduar shumë. Pra nga burrat e mençur, edhe kjo bëhet nga gratë e mençura, që duhet me të. Jam shumë dakord me ty. Jam shumë dakord me ty. Më pëlqen shumë energjia që ti ke dhe pozitiviteti që ti rrezaton pavarësisht të vështirësive dhe kalvarit, sepse nuk është ti ke 10 vjet që vuan këtë kalvar, apo jo, dhe nuk është 10 vjet. Ka patur, kanë rezistuar deri në 15 vite, nuk ja kanë dalë, ndoshta edhe 18, një rastet konkrete që i kisha dhe me kesha, fatkesisht nuk janë më. Po një nga ato që janë nga 70 e 10 vjeçare, qoftë Shqipëri, qoftë në Gjermani, në Itali ku kam lëvizur, që vazhdojnë të jenë shumë më të forta se sa unë. Shiko, unë të shoh duke folur dhe je shumë mirë, ama dua të të pyes. E shoh që je shumë mirë. Realisht si je? Si ndihesh tani?
Si? Si jam nga ana fizike. Fizike dhe psikologike. Atëherë, nga ana fizike, prej disa javësh nuk kam qenë mirë, po ka një 8-9 ditë këtej, dhe më thënë që jam pak më mirë nga një kurim që ndoqa, nga një terapi, medikamentesh, pra hormonale, mjekëve në Shqipëri, nuk leviza kësaj radhe jashtë Shqipëris, po besoj se do leviz nga data 3 dhjetorë, edhe me rekomandimin e mjekëve në Shqipëri, cilët më dha një azhërnim të plotë të kretë situatës që kam, për të verifikuar edhe një herë, pa çka se sigurisht mjekët i kemi shumë të mirë, pavarësisht gjërave tjera që mund t'jenë aksesore. Dhe unë nga ana psikologjike jam thjesht në pritje se si do të sistemoj gjëra tjera. Se unë nuk kam vetëm tumor, kam edhe gjëra tjera. Dhe bëhë thënë, edhe tumori nuk është ajo që jemi, pa ajo që kemi. Dhe ky është problemi më i madh që kam psikologjik. Sepse kur përballem me luhatjet e smundjes, si të manëvroj me këto gjëra tjera. Jo sepse po mbes pa bukë, se kam motrat, kunetrit, njerëzit që edhe nëse nuk mund fitoj lek për buk, ata janë aty dhe janë familja. Dhe sigurisht familja janë gjithmonë. Dhe lumat a njerëz që kanë familje, e qëndrojnë afër tyre. Por njerëzit, sidomos që përballen me smundje të tilla që kërkojnë që ti të tërhiqesh fizikisht, të shtrihesh disa ditë, dhe që kanë kaq jetë hiperintensive sa unë kur jam mirë fizikisht, përjetojnë traumë pak një 2-3 ditë të para, dhe më thënë, unë për shembull konkretisht, kësaj radhe, unë i kam thënë nënës time, kur morëm ilaçet edhe mjekimet për 8-9 ditë, ditën 9 kam bërë vizitën tjetër, i thash lutem largolle vajzën nga shtëpia. Vajzën time. Po, se ti je nënë një vajze, se do ta thoja këtë, po. Edhe se nuk dua të më shoh që për shkak të mjekimit, më shoh situata fizike jo komode. Qoftë edhe të një nervozizemi imi, qoftë një përplasje dere pa vullnetshme, të gjithë shka, din, që ta japin efekt këto kurime, se kurimet janë shumë të forta, kur bëhet fjalë për të parandaluar zhvillimin e një tumori që tenton të rishfaqet. Edhe ka një mjekim që është ndodhë paralel, mjekim dhe më thënë fizik i qëndrës sa ti tumorit identifikueshëm dhe i kretë pjesës tjetër që mos të ketë efekte anësore. Dhe duke logaritur që pacienti ka disa vite që është në këtë rrugëtim, sigurisht që janë edhe mjekët që propozoj një kurim edhe psikologjik dhe psikiatrik që mua më ka ndodhur, kjo e dyta. Duhet, pa tjetër. Jam i sigur që është shumë e nevojshme. Vajza, sa vjeqe është? Vajza 8 vjeqe. 8 vjeqe, a? Okej. Duhet të ndalim diku tjetër tani. Nuk do mundem do të ta flasim. Do përmendim pak më vonë vajzën e do përmendim gjërat të tjera. Me gjitha të unë duhet të di. Ti kishe një historik në familje të prekjes së kancerit? Po. E kishe. Pra ishe e vetëdijshme. Jo pak, por në familjen, në njerëzit e nënës time, të gjithë ata që kanë humbur jetën në moshë, po themi të re dhe jo në moshën kur themi ne vëm norma, në fakt themi kur duhet dhe kur s'duhet, pavarësisht se për mua njeriu le të jetë i përjetshëm, por që pikërisht nga tumori i gjakut. Dikujt me një kancer gjaku, dikujt i kishte prekur një organ tjetër, tumori i gjakut, edhe shumë jetë të humbura në gjakun e nënës time për shkak të tumorit gjakut. Ndërsa nga pjesa e babait, kemi patur paciente dhe të tumorit në gjithë, fatmirësisht halla ime ka kaluar në Angli, dhe ka bërë... Se thua fatmirësisht, dhe më thënë është kurimi sepse... Jo, dhe më thënë fatmirësisht që e kaloi, dhe më thënë me sukses. Duat ndalem pak të kjo pjesa këtu, dhe më thënë ti edhe kurimet e tua, dhe ndërhyrje, ti ke bërë dhe ndërhyrje kirurgikale, i ke bërë jashtë Shqipërisë? Po, përveç njërën që e kam bërë në Shqipëri, në mitë. Pse ke zgjedhur që kosh? Më e sigurt, psikologjikisht? Ne mjekët i kemi të mirë, me thënë të drejtë. Është ajo që diskutova paralela ana psikologjike e një kurimi, sepse dikush në radhë të parë, kur përballesh në një moshë ignorance, 28, më falë, 23, 24 vjeqare, rreth, aq kam qënë, pak para ditë lindjes, më kujtohet pak pa i bërë 24 vjeqare, pra 23-4 vjeqare. Normalisht, kur je ignorante, ke nevoj për njërës që janë njërës e cilët kanë kamzhikun kundër ignorancës. Edhe në këtë rast, nga ta që duhet të ta shpjegojnë sakt, duhet të të qëndrojnë afer sakt, dhe të qëndrosh afer sakt, ka disa mënyra. Po,
Këtu në Shqipëri nuk është se e gjeta komoditetin, ndoshta jo vetëm për shkak të disa pasaktësive mjekësore me të cilat u përballa dhe realitetin e përjetova jashtë në Institutin Nacional Tumorit Milano. Sepse ti, domethënë, të dhanë sinjale 24 vjeçë, pastaj shkove jashtë dhe u diagnostikove. Pastaj jashtë kam shkuar pas moshës 28 vjeçare. Pra një 4 vjeçarsh. Ka qenë 4 vjeçari, ka qenë vetëm një periudhë. Po, një periudhë goxha konfliktuale me veten dhe me të tjerët. E kuptoj pse tani, ma shpjegoj pak. Sepse unë dua të di se ndjesitë tua kur ti e zbulove, pra të thanë që premisat janë për të patur tumor. Atëherë, kur thua ignorante, i ke thënë gjitha. Dhe unë normalisht nuk isha informacion. Informacionin e duhur, vetëm thjesht përballesh me fjalën tumor, edhe mjafton, dhe duke ditur historikun e familjes. Ti edhe aq më tepër duke patur shumë dëshira dhe shumë ëndra, duke mos u ndjer mirë fizikisht, të mblidhen gjitha bashkë. Jo, edhe më fal, po edhe koka dhëm një ditë. Thjesht nga një grip. Edhe të duket që gjitha gjërat të prishën, atje qoftë zyra apo këtu te televizioni. Jo të përjetosh edhe citimin tumor, edhe të jesh edhe ignorante. Të mos e dish se çfarë është, si është, çish është edhe dhe cilët janë rrugët më të mira. Pastaj normalisht që kërkova ndihmë, gjëja që më vazhdon të çuditë vetja, ja kam thënë edhe doktor Lefterit atë vit, është që unë ndihmën psikologjike kam kërkuar vetë dhe s'ma kanë dhënë spitali. Ashtu, o? Po, dhe më thënë, e pash vetën duke u zënë me gjithë. Dhe kjo nuk ishte normale, ose si e ti në rregull këtu tani, ose gjithë bota, vlla, nuk mund ta kenë problemin me ty, veç me ty. E kuptoj. Dhe kishe nevojë, dhe e kuptove që kishe nevojë të shkove vetë. Po, e pata një lloj veprimi jo fort normal, një herë kur isha me kunatin tim vogël, edhe në shtëpi dhe isha disi agresive dhe vetëm çaja. Dhe nuk ishte normale që nërtila të qante. Nërtila vetëm buzëqeshte dhe vetëm gjithë dhe këshu bëjë gjithë valë. Në qovë se unë qaj, do mos dëshmërisht nuk jam për të më folur, jam vetëm për spital. Se unë nuk është pa mundur qaj kotë. Je natyrë shumë energjike dhe shumë pozitive. Kusht ka dhënë forcë më shumë? Qëfar ka dhënë forcë më shumë për të ecur për parat, për të mos u dorëzuar, për të mos rënë në pesimizëm më të madh? Okej, po evitojmë, pra e thamë, pjesën e nevojës psikiatrike dhe shumë mirë ke bërë dhe shpresoj ta bëjnë gjitha ato zonja që janë duke kaluar një kalvar të tillë, të mos u vinë turp, nuk është turp të kesh probleme psikologjike dhe të kërkosh ndihmë në mënyrë kategorike. Po forca jote kush është? Ku është? Më thënë të drejtën, në qovë se do më pyesësh pyesje para disa viteve, pa do të thoja për shumë ëndrat e mia, gjitha këto më radhë. Sot nuk mund të guxoj dhe të mos them se s'ka qenë vajza ime, po kalvari ka filluar më herët, pa kur nuk ka qenë vajza ime, kështu që sot nuk mund të them është vajza ime vetëm, se smundja ka filluar para se sa kisha nën. Pavarësisht se më vonë vajza u bë i gjithë qëllimi i jetës time që unë duhet ja dal, dhe kjo është një diferencë e madhe. Por unë besoj se forcën e kam gjetur tek vetja sepse kam kërkuar ta gjej. Do të thënë, kam kërkuar të gjithkush ta gjej. Kam kapur psikiatrin, kam kapur psikologun, kam kapur mjekun. Pra, e kam krijuar vetë forcën duke kërkuar. Je vetë forca vetës? Jam forca vetës time. Sepse, qoftë edhe duke i kundërshtuar të gjithë. E tani, më thoni që që është kjo forcë më madhe se sa vetja jote, sigurisht nuk kam vetëm një përgjigje që është Zoti. Na kuptoj. Por që në këto raste nuk mund ta jap përgjigjen sakt, unë sepse gënjej, nëse them është kjo vetëm kjo ose vetëm ajo. Megjithatë tani vajza është sigurisht siç e the, është qëllimi kryesor. E di, i ke thënë? Vajza ime për sëmundjen. Po. Vajza ime vazhdimisht ka kuptuar vetë që unë jam jo pak së murë, pavarësisht se unë jam munduar ta eliminoj gjithmonë. Po ti shikosh fotot e mia në Facebook, jemi duke parë, jemi shumë fan, jemi duke parë video e gjitha, jeni bëni lojra bashkë, jeni, domethënë nuk jeni si dy shoqe. Sepse mos kujto se kam patur edhe frikën e vdekjes. Nuk e kam më, po e kam patur shumë. Edhe kisha pa dhe filma unë me vajza balerina që shkonin te koka nënës me kancer. Edhe nga herë shihja vetën në krevatin e asaj aktores. Adin, jo tani, tani nuk e kam më frikë vdekjen. Po kur sapo u bëra nën dhe unë kisha filluar që sëmundja ime, dhe më thënë, të agravon të më tepër kudo në trupin tim,
e unë e kam ndjerë edhe unë. Dhe mendoja që forca që tashmë do të mbaj gjallë, do të jenë njerëzit që dua dhe mduan, që edhe nëse, dhe më thënë, nëse vdes, e, kam për t'ju munguar më shumë sa po t'isha gjallë, dhe t'ishin nevoj për mua dhe unë për ata, kështu që thjesht automatikisht mu bëhe natyrshme pas taj kjo lloj jete. Mu bëhe natyrshme, unë gënjej, thëm tani, e bëra unë këtë që të mbanë të mend dhe të bëja editarën atje. Jo, nuk është në vërtet. Mu bëhe natyrshme dhe njëherë, a di çfarë them, e kam thënë edhe njëherë tjetër, po s'di se ku ja kam thënë. Them, po pse s'kam lindur e sëmur, t'kisha lindur që ditën e parë dhe t'kisha jetu kështu. Që ditën e parë. Sepse e, kur ti je smur, je drejt, në atë pikën që shkon drejt fundit ekonomik, drejt, që në fund një dashuri, që në fund një, që në fund ca persona, që në fund ca gjëra, prek fundin e çdo gjëje. Se, e, pra ndaj kjo kthehet luftë madhe psikologjike. Aq më tepër, ndo njëherë duhet thuhet edhe kjo që, vartë edhe kujt i bjen kjo. Sepse në base ti kishtë rënë një vajze që, ëndra asaj më madhe jetës ka qenë vetëm të ketë një burr perfekt në shtëpi, nuk e di si do ta kishte përjetuar tumorin. Kurse nëse një vajzë është rritur gjithmonë, dhe më thënë, me buk krip dhe librin e lexuar atje, grisjen e asaj fletores atje, shkrimin e një poezie, del lagjët, gjon gjithë lagja duke bërtit dhe recitu në një pasqyrë që ti e krijon vetë pasi ke thyer xhamat e një kasolle atje, dhe më thënë, e, ti ndodh kjo një vajzë të tillë që është rritur me këtë lloj jetë është problematike. Shikoj, mua më pëlqen shumë edhe realisht e vlerësoj shumë pozitivitetin edhe forcën që ti ke dhe mënyrën se si flet për këtë sëmundje që të është. Një çat boj, ja të pyesim ty, çat boj. E drejt. Shumë e thjeshtë, çat boj. A të shtrihem. A të ulem edhe po i popres gjithë po më thonë, po të ndihmoj me kuro, po të çojmë lekë, bëj gjitha këto. Ja të shtrihem. Ti pres gjitha gati. Ça do më shijoj mua jeta? Okej. Okay. Ma mbyllë gojën. Tani ta bëra ty, po. Jo, ma bëra shumë mirë. Ma bëra shumë mirë sepse ma mbyllë gojën dhe realisht kështu është. Kështu është. Ti vetëm vajzë, vetëm këtë vajzë ke apo jo? Këtë vajzë dhe pas operimit që kam patur në mitër, dhe kjo ka qenë goditja më e madhe që më ka dhënë sëmundja. Që s'ke mundësi të kesh një fëmijë tjetër. Kjo është goditja më e madhe që kam përjetuar në traumë. Dhe kur kam bërë 30 vjeç, kam shkuar te njëra prej shtëpive të fëmijëve këtu në Tiranë. Dhe unë as nuk kisha shtëpi time, as gjë me qera, me gjitha këto. Edhe thjesht kam shku për ditëlindje, kam thënë, "Du më bëj regjistrim, më kërkoni fëmijë tjetër." E okay, sa ideja dhe kusht, po, unë ideja dhe kushtet ligjore, normalisht se si mund të merret një fëmijë aty, përveç disa përcaktimeve që mund të ketë ndryshme administrative aty për aty. Dhe arsyeja pse më është refuzuar është se nuk kisha shtëpi. Dhe thash, "Beqë s'kam shtëpi atëherë diun se si duhet veprojnë këtë jetë," thash. Atëherë unë duhet bëhem bose për të pasë fëmijë, s'jam thon dashuria për të pasë fëmijë tjerë. Adin, edhe le t'i shoja ti në fshat, ku kam edhe babin e mamin tim që shtëpia ime në fshat. Edhe do të thon jeta që ka tillë që nuk mjafton dashuria dhe fakti që ti do punosh për ditë, ta ushesh, ta edukosh, jo? Po dashka ta kesh se s'bën shtëpinë tënde, thash. Atëherë ndërtil kjo jetë e paska kështu. Mbaj fort dhe rezervo në vend ku duhet e natsirtarin tënd më të shtrejtë që ke çelsin vetëm ti, ata dhe ato që të duan shumë dhe vazhdo bëj vetëm lek. E kuptoj. Pragmatisht. Sepse duhet, për, absolutisht, ama ai qelsi i gjërave që ti mbyll aty, është shumë i rëndësishëm të çdo lloj pragmatizmi, se është gjithë shka, është gjithë bota jote aty, e vërteta jote. Shiko, ti e ke rritur, do më thonë, i e divorcuar, apo jo? I e divorcuar, nga bashkëshorti. Unë kam një pyetje në basë është delikate, ti zi dhe vetë të më përgjigjesh ose jo, i e vajzë zjuar dhe kjo po duket qartë azi në këtë intervistë. Divorci ka ardhur për shkakun tënd apo për shkakun e bashkëshortit apo për shkakun e sëmundjes? Atëherë, divorci ka ardhur për shkakun e të gjithave bashkë. Sepse o mos ishte njëri, o tjetri, gjithmonë dy gjëra që ndrojnë bashkë më kollaj, kurse kur fundet futet edhe një sëmundje që është e tillë dhe kur kërkon një mbështetje tepër të madhe, sidomos psikologjike ritheksoj, është shumë rëndësishme që ti të marrësh vendime në kohën e duhur. Unë për diçka jam e bindur. Edhe po ta them këtu dhe them edhe publikisht, sepse për shembull sot ish bashkëshorti im, është sot, do të thënë këto ditë dhe gjitha ditët që unë nuk jam mirë, është ndër të parët njerëz që më shkruan për çka kam nevojë. Do të thënë
pas divorcit. Pa tjetër, mardhonja nuk mbyllet me aq. Unë kam një loj raportit të til me njerëzit që, sidomos me ata që i dua shumë, që preferoj më mirë të heshti dhe të largohem, se sa të vazhdoj dhe më thënë, se sa të vazhdoj, se sa të bëj luftra që në finale dhe më duken si betejat pa drejta shumica. Dhe në një moment të caktuar, kër unë isha më keq sas njëherë nga ana fizike, unë thjesht bëra logaritë se në qovë se unë qohem dhe ja dal, ose në qovë se s'ja dal fare, me qëfar duhet rri në jetë, dhe më thënë, qëfar duhet zgjedhë. Nuk është puna a duhet zgjedhë martesë, në përse martesa është gjëja më e bukur në botë, dhe unë rekomendoj gjithë njerëzve të martohen. Nëse ti e zgjedh njeriu me cilin mbase bëva ki kam qenë un gabim. Jo, a di pse po të pyes, sepse jam vërtet kurioz të dija arsyen, mos ka qenë arsye largimi i nga sëmundja etj etj, sepse un jam me parimin që burrat janë aty për këtë ditë. Bashkëshortët, partnerët, jo vetëm burrat. Para asaj periudhe, do të thotë para ditëve të vështira kur unë kam patur operimin e parë, ka qenë një periudhë shumë më rëndë. Se unë nuk po përjetoja vetëm sëmundjen time në trup, po përjetoja edhe burgosjen e tij për shumë vite në shtetin grek. Dhe kur ndodhi lirimi, unë kisha për të operuar, pastaj edhe kisha për të marrë, dhe jo vetëm kaq, po humba edhe vitin e shkollës. Edhe jo vetëm kaq, po nërtila ishte rritur. Dhe jo vetëm kaq, po tashmë nërtila mund të zgjidhë dhe vetë, dhe mund të zgjidhë dhe vetë. Kuptova. Dhe, po, duhet pranoj jo vetëm ai. Asni nuk më kanë qëndruar afer si që është dashëm qëndroj. Unë sot i qëndroj afer një grua e me tumor, ndosha më shumë se familjarët e tyre. Jo në sensin ekonomik, dhe ratë më të blej një ilaç, ose këshu, po jo në këtë sens. E kuptoj, psikologikisht, shpirtërisht. Sepse nëse unë fajsoj sot vetëm atë, për këtë divorcë, unë duhet fajsoj gjithë familjen time. Okej. Sepse i vetëmi person, që më shoqëron gjithë kohës edhe dhimbja dita jo përso që është nëna dhe babaj, dhe më thënë, kjo nuk ka diskutim për askën në botë. Por, i vetëmi person që ka rritur të bëhet psikolog, mjeku, dhe njeriu dhe familia, që më ka thënë, shiko vetën dhe askën tjetër dhe ik të spitali, se unë s'kam qatë bëj, jo s'kam qatë bëj, po në kuptimin, duat bëj më shumë. E kuptoj. Por, vetëm thuaj që duhet bëj unë, ka qënë vetëm gjyshi vajzës time. Vjehri që vjeri, kisha. Dhe në qoftë se të gjithë do të më kishin qëndruar afër, si që më ka qëndruar gjyshi vajzës time, të gjitha gjërat do të kishin qënë më ndryshë në jetën time. Të gjitha. Jo vetëm çështja tumorit. Të gjitha. Të gjitha. Të gjitha. E kuptoj. E vlerësoj shumë sinqeritetin tënd. Realisht. E vlerësoj shumë mënyrën se si ti flet edhe forcën që ti jep. Sepse nëpërmjet teje, japim disa mesazhe. Në fund të fundit, qëllimi i kësaj bisede kjo është. Të jap disa mesazhe. Ama të lutëm tani, se u boj qikë si dramatik. Për të përse duhet të një qka. Po. Se mos gaboni. Se bëva ki qëtu dhe më thonë, një dit kur të vdesun, pasi të vdesin një 100.000 tjeri herë. Këto, se unë, shiko, edhe herë, se s'më këti kuptu sakt. Nuk dua unë që nese, pas nese, jo, dishin gjitha këto historit këtu. Në mos kujto se kam në i qeft madhë tjema jo, gruaja që pastaj pas një i gjus viti nëzirë një fjalimet frëmzuse. Jo, jo. Mos më ndo me më bëhi qefin. Ore, shiko mua, me këtë tip, me këtë njëri që jeti, jo, 100.000, po dhe miliardat të tjerë do shkojnë para te, as nuk diskutohet. Dhe, shiko, unë e vlerësoj realisht shumë edhe mundohem që me anë të pozitivitetit tënd dhe prandaj më pëlqeu shumë mënyra se si ne biseduam bashkë, sepse ti ke një energji aq pozitive dhe duke që e do aq shumë jetën edhe i aq më skokçarëse për kalvarin tënd të madh të vuajtjeve, sa nëpërmjet të ju japi mesazhe zonjave që janë duke na ndjekur që mbase nuk janë në statin tënd, se kjo smundje ka state të ndryshme, po. Dhe dorëzohen. Ej, është hera tretë dhe shikojeni se si është, plot energji, plot buzëqeshje, plot jetë. Unë të jam shumë mirë njohës për të gjitha minutat dhe gjithë sinceritetin dhe gjitha fjale që ti ndave me ne sot në program. Je frymëzim. Ka që më të themë? Po. Kjo është përgjithësi shumë e madhe. Nuk do qajmë, asë unë asti. Jo, kjo është përgjithësi shumë e madhe, në thush frymëzim, se mos kujtesë më bërë e qefin. Jo, je frymëzim, njerëzit që janë duke të parë, tani jam i sigur që janë duke thonë, wow,
Wow, që të gjithë, me mënyrën se si ti tregon kalvarin e vuajtjeve. E di çfarë ka ndodhur? Ma thuaj fundit. Kishim parë një a dy doktoresha, edhe në ekran po herët, më herët. Më herët, po. Më herët. Edhe kur përfundova pacientja atyre një herë derën tjetër, o, po, po, kemi prit me zimet pa nga afër njerë se na ke frimzu në ekran, po tash më të kemi dhe pacientë, kështë që jeta është shumë... Ej, ka, thjesht duhet me ndimu gjithë, shkurt shqip, duhet me ndimu gjithë njëri tjetrin për çfarë do që kemi ndorë të spitalit, të rruga, ndjej, këtej, dhe t'jetojmë, unë them gjithmonë, mes një botë paralele dashurisë dhe lirisë, kur t'godet njërat për tjetra, sepse në liri gjenë gjitha, në dashuri gjenë gjitha, sepse gjenë kujdesin, gjenë gjitha këtë tjerat. Edhe unë kam patur frymëzim njërës tjerë, edhe shpresoj që unë, si që kam edhe disa mesaje nga disa vajza, dhe një e fundit ishte dje në orën 6:33 të mëngjesit, ku më tha, po të shkruaj mbas 2 viteve, sepse duat falenderoj se historia jote në 2017 në publikisht, më ka bërë të rikthehem në jetë. Edhe përshëndes shumë atë malsorën time nga malsia madhe, që s'po t'ja them emrin, se shumë private. Okej, nuk ka problem. Një vajze që dje më ka bërë shumë Këtë dua, këtë dua dhonë, që të kthesh ato vajza që janë në këto momente, të kthesh edhe njëherë në jetë, në përmjet të teje, për të treguar fuqin e qenjes njerëzore. Faleminderit shumë që ishën program. Faleminderit edhe juve shumë. Shpresoj të edhe diçka e fundit, jam ama shumë patriote, gëzuar në dorin, të gjithë shqiptarve, Shqipëri, Kosovë, o zotë bofshim bashkë sa më përpara, po bashkë mund të jemi nëse... punojmë për vetën tonë, familjet tona dhe njëri tjetër. Kjo është sigurt. Vetëm pas pak, në fakt do flasim prapë për çështjen e festave, po vetëm pas pak, faleminderit shumë edhe një herë. Jo, mos më lëviz, mos më lëviz fare. Jo, publicitet, pastaj rikthehemi. Reklama.